Coca-Cola ka qenë pjesë e familjeve tona që prej vitit 1994 dhe është më shqiptare nga ç'mendon. Që prej ditës së parë të prodhimit lokal, Coca-Cola ka shënuar impaktin e saj pozitiv ekonomiko-social në Shqipëri dhe vijon ende sot përmes një përkushtimi të jashtëzakonshëm ndaj komuniteteve dhe ambientit me inovacion, teknologji, punësim, modele biznesi, zinxhirë të gjerë furnizimi dhe me shijen e patjetërsueshme të gjithmonë më shumë buzëqeshjeve. Coca-Cola, më shqiptare nga ç'mendon.